Numri pensionistëve të punësuar në Shqipëri ka pësuar rritje dekadën e fundit, pensionet e ulta, hapësirat e lëmbosh nga të rinjtë dhe sidomos vende pune në sektorin e bujqësisë po plotësohen nga popullësia në mosh pensioni. Instat raporton se 71.000 pensionistë në të gjithë vendin vijojnë të punojnë pasi pagesat e pensionit nuk u dalin për të përballuar jetesën. Për 3 mujorin e parë të vitit 2023, numri pensionistëve të punësuar është rritur me 17% më shumë në krahasim me të njëjtën periudhë në vitin e kaluar. Por rritja e numrit të pensionistëve të punësuar vjen edhe për shkak të mungesës së krahut të punës, si pasojë e emigrimit masiv të të rinjve shqiptar, duke u zëvendësuar me qytetarë mbi 65 vjeç. Shifrat tregojnë se pensionistët kanë norma më të lartë punësimi në 3 mujorin e 2 dhe të 3 të çdo viti, ku përkon edhe kulmi i sezonit turistik dhe bujqësor, por burrat në mosh pensioni janë më të angazhuar në punë sesa gratë. Në fund të vitit 2022, Instat raportoi se 20% e burrave në mosh pensioni ishin të punësuar në raport me gratë pensioniste me vetëm 6.4% në punësim.